E ndëruar zonja kryetaret, e ndëruar koleg deputet, shqiptarët gjithmonë kanë qenë të shtrënguar të bëjnë një zgjedhje mes malit dhe detit. Mali është gjykuar si mundësi konservimi e izolimi, ndërsa deti, rruga e bajlozit dhe porta e hapur e rreziqeve. Gjithsesi, i kanë respektuar të dyja këto realitete si kanë ditur e si kanë mundur, pa e futur në hasmëri atë që kanë natyra vetë përpoq. Politika e pushtimit dhe pushtuesit e politikës e kanë armisuar banorin e këtyre anëve me ujin e kripur, me peshkun, me turizmin, me ndihmat që mund të vinin e shkonin në përmjet e prejti si liri, si ekonomi, si kultur, si komunikim. Të kurdisur me ideologji, si instrumente totalitarizmi për ballë detit vendosën bunker, pastaj në liri me endje e rendje, i lunuan brigjet si gjdin vetëm oligarket tanë me këmbë, me duar, me nofula, me dhëmbal, të cilet u rrejnë kapitalizmin në fytyrë njërzore, sepse në disa raste ata janë vetë që janë një pa fytyrë. Botën ata e masin me lartësinë e kërthizës dhe kërthizën e përdorin si qendër graviteti për botën. Pushteti lokal në ballë, ai qëndror në pas, duke kërkuar me ngulm vetëm një perspektivë atë individualen, filluan të arrahin detin me zinxhirë, si Xerxesi perëndori lash persian. Vargojnë të këtij zinxhiri të pakëputur. Janë oligarkët rrethuar me hallëxhinj, por të vetmuar kur numrojnë para dhe të shoqëruar me një apo dy dinjitar zyrash kur ndajnë hiset. E pa thënë Hasan Zyko e Gjorë, që vërtit ka diu shërjan kur ai ishte paran. Fjal pak, autoritar, namuzqar, të mënduar, portrete balzakiane të babzis, me kacillët e Shqipërisë në xhepat e tyre, ata po shndrohen në mitet e bashkësisë sonë. Ne po i harrojmë shkrimtarët dhe artistët tanë. Tek ta të fundit bëjmë diferencime. Atyre të teatrit kombëtar që protestuan për shembjen fashistoide të ti, nuk u angrem rrogën, i rrasim në turbinën socrealiste, ndërsa ndonjë grupimi tjetër po, ndenjën me urtë. Natyrisht, emrat e Palok Kurtit, Preng Jakoves, Qezades, Naim Frashit, Kadri Roshit, Bujar Lakos, Ndrek Lucës, Agollit, Camajt, Arapit e të tjerve, edhe në këtë sal do të shkaktojnë hutim. Një dit, jo të largët, do një kolegi ju një ri do të pysë, ku kanë ndërtuar këta? Cili është fshati tyre turistik? Që hotel apo mark salami në banë emrin e tyre? Nga ana tjetër, do të dim sa mace e pishina kanë manjatet e naftës, sa qenë dhe apartamente kanë ata të kullave, sa lepuj e jahte kanë ata të bankave, dhe sa ministra lepuj shetisnin, hanin e lepinin buzet të kësa hyzmet dënin e të tila akqihana. Lajkatare joshës, kur nevoja i thërret si dëshmorët e interesit, me murë dhe lastiku, në vend të lëkurës e barkut, e cila zgjerohet befasisht, pa cak e kufi, ata e piskasin shtetin si konë ndaj plake si shet domate, ndaj plakut të 82 vjeçar, ndaj ati që proteston kur nga deti me motori hynë në qadër, dhe kur i thuin brinjet, apo me keq kur i mbysin femijen. Ata po e pin detin, me gryken si gjyryk, nga Saranda në Velipoj, nga Shëngjini në Vlorë, nga Dhërmioj Palasa në Orikum. Në këtë turavrap, babzia ata nuk janë vetëm, qeveria shqiptare i asiston si gjdia jo, me kujdes e devotshmëri për detajet. Nga miliona euro që vinë nga tjetërsimi publikës në private, ata urrejnë të bukurën dhe dobishme në përbashket në emër të semires vetjake që është xhepi, trashëgimis, pasuris, por jo Shqipëris. Ajo Shqipëria qenë kësh për ta e për femijet e tyre si një lop laramane për të miel nga një dorë rapace. Të tjerët janë qyqar, zuzar, shërbetor, sklever e bis, sklevrish që pasuri e dignitet nuk duan. Kësa i frote i jepet, u falet toka me përshtachme, hektar të zgjellur, si investime strategjike
për të bërë fshatrat e tyre turistik me vilat që njeriu të zakonshëm i duan dy jetë për t'i blerë dhe një jetë për t'i kuptuar se ç'po ndodh. Dhe termat janë këto: vitalizim, rijetëzim, zhvillim, pasurim. Detit i shëmtuam tokën për rreth, i prem pishat, nxorrëm tapi të falsifikuar, ndërtuam pa kriter dhe gjitha kategoritë e jashtëshitjeve i derdhëm me të në rropam e përbuzje. Dhe në fund, ngritëm çmimet që shoqëria normale t'i rri largë si djalli të mjanit pran detit e pa freskuar. Ata që në breg të detit jetojnë vështirë të mos formojnë një mendim të vetin ku deti nuk është pjesë e ti. Të paret janë peshkatarët, të cilët e dinë që deti është i rrezikshëm. E stuhit janë të tmerrshme, por si kanë konsideruar ato arsyet e mjaftueshme për të ndenjur në tokë kur gjuetia bëhe me krah. Ndërsa, tani ata po rrinë në breg, në kafe, për tupin mërzi e varfri bashk, nafta, kjo perpetuum mobile me çmimin e saj, monopolet mbianiet e kanë shëndruar peshkatarin e të papun, që ndo njëherë rallë, shumë rallë, hallë peshk nga rezervati grek. Deti nuk ka ndjenja, deti nuk ndjehas mëshirë, a i sillet me ty, ashtu si ç'ti sillesh me te. Sapo u fitua drejta për të larguar nga qyteti, për të ikur nga mali, për të dalë nga lugina, e përdorëm detin si urë për të ikur, u ngri ai si deti i kuq në kohë të Mojsiut. Shumë pak e përdorën për të kthyer. Po, shqiptarët po ikën nga deti, po i mbushin tragetet. Në lagje se gjen me berberin e vjetër, a shqit si në një javë me parë, të bari ku pi kafe në rutinë, shkruhet, kërkojmë banakjerë dhe kamarjerë, qoftë dhe pa përvojë. Kapitalizmi pa fytyrë njerëzore po e boshatish Shqipërinë. Qeveria me një fytyrë sot sjell një ligj për të rregulluar punët në det, pasi në tokë i kreu të gjitha. Dallgët fshin shkrimet në rër, po jo firmat në letër. Rritja e çmimit të energjisë barrë rënd për familjet do të zgjidhë pjesërisht sikur të vendosej vetëm pak kufizim luksit të oligarkëve me paratë publike dhe jo lakun në fyt shtresës së mesme. Qeverinë se trem bajlozi, sa i e ka xhan, i ndan gjërat me të, ndërsa Gjergji me të motrën kërkojnë azil në Londër. Dhe së fundi, shteti ynë mbeti pa ushkur, gati për t'u larë në det cullak, pasi hakerat i rrëmbyen çdo informacion, çdo shkresë sekret, e bashkë me të dinjitetin rojtarëve të ti, që s'ka dallë që oklen mrapsht, si raqet nga njët e mbyturave, plazheve dikur motit. Atë që e ka marrë lumi sot, e kërkoni kot në det, se deti u bekos nga qeveria që rri pas meje. Faleminderit.